Dhe surprizat vazhdojnë me ofertën më të madhe për këtë fund vit. Plot 1000 minuta kombëtare dhe ndërkombëtare, si edhe 2 GB internet për vetëm 1000 lekë. E jo vetëm kaq. Të gjitha paketat mujore të AMC ju japin 2 fish përfitime. Vitëm bar nga AMC. AMC. Bota jon. Ti